Përshëndetje të dashur peshorë, dua të bëjmë një mesazh për ju apo si e quajta kësaj radhe duke I përzierë letrat, një e vërtet për peshorën. Cila është e vërteta juaj? Shikoni, është një person dhe brenda saj prap një person tjetër dhe është quhet indres dhe me që do të thotë zëri juaj I brendshëm. Në imazhin shohim një figurë hynore e cila rrezaton qetësi absolute, mençuri dhe fuqi të brendshme, të dashur peshor. Hëna mbi kokë, delfinët në ujë dhe kristali në qendër përfaqësojnë lidhjen me instiktin, pastërtinë dhe rrjedhën intuitive. Zëri I brendshëm nuk bërtet të dashur peshor. Ai është gjithmonë I qetë, por absolutisht I qartë. Kur ne heshtim mendjen, ai bëhet udhërrëfyesi më I sigurt. Ky nuk është momenti për të mos pyetur, ky është momenti në fakt për të mos pyetur më të tjerët, për të mos u mbështetur te logjika, por për të kthyer vështrimin thellë në mbretësi. Nga askush nuk të duhet një përgjigje. Përgjigjen do ta gjesh tek ty. Nga që është duke të folur ka kohë të dashur peshor, brenda jush, me zë vetëm sa nuk po bërtet, edhe pse është shumë I qetë, të dëgjoni, se ka diçka për t'ju thënë. Brenda teje të dashur peshor ekziston një mençuri që nuk ka gabuar kurrë. Dhe ajo është kjo. Ti vetëm nga që nuk e mësuar ende ti besosh plotësisht, apo ta dëgjosh ashtu siç duhet. Zëri yt I brendshëm të njeh më mirë se kushdo letër, kushdo person që është afër jush, kushdo tjetër. Dhe tani duhet ta dëgjoni, nga që po ju flet, ndiqe me besim dhe mos e zhgënje kësaj radhe të dashur peshor.